Por fjala është shumë afër teje. Është në gojën tënde dhe në zemrën tënde, që ti të zbatosh në praktik. Por fjala është shumë afër teje. Është në gojën tënde dhe në zemrën tënde, që ti të zbatosh në praktik. Ligji për të rirë, 30:14. Sot ne do të vazhdojmë me Jeremia 31:3. Është shkruar, po të kam dashur me një dashuri të përjetshme. Prandaj të kam tërhequr me dashamirësi. Dje kemi dëgjuar Zoti duke folur direkt, duke folur personalisht tek ne. Kemi mësuar të vendosim emrin ton atje. Për shembull, biri im i dashur. Po të kam dashur me një dashuri të përjetshme. Prandaj të kam tërhequr me dashamirësi. Edhe bija ime e dashur. Po bija ime të dashur. Të kam dashur me një dashuri të përjetshme. Prandaj bija ime e dashur. Të kam tërhequr me dashamirësi. Edhe dje, ju keni praktikuar duke vendosur emrin tënd. Sot, ne do të, si them, të kthejmë drejtimin, ndaj nesh drejt Zotit, bazuar gjithmonë tek fjala e Zotit. Për shembull, atë, faleminderit që ti më ke dashur me një dashuri të përjetshme. Prandaj, ti më ke tërhequr me dashamirësi. Atë, faleminderit që ti më ke dashur me një dashuri të përjetshme. Prandaj, ti më ke tërhequr me dashamirësi. Atë, faleminderit që ti më ke dashur me një dashuri të përjetshme. Prandaj, ti më ke tërhequr me dashamirësi. Dhe pa tjetër, ne mund të drejtojmë kjo fjalë tek Jezusi. O Jezus, faleminderit që ti më ke dashur me një dashuri të përjetshme. Prandaj, ti më ke tërhequr me dashamirësi. Gjithashtu, ne mund të drejtojmë tek Frymë e sotit, frymë e shenjtë. O frymë e shenjtë, faleminderit që ti më ke dashur me një dashuri të përjetshme, prandaj ti më ke tërhequr me dashamirësi. Edhe tani, sapo kemi lexuar që fjala është shumë afër nesh, është në gojën tonë dhe në zemrat tona, do më thonë, letë vendosim tani fjala e sotit në gojën tonë, në mënyrë që mund të zbresi tek zemrat tona. Ok, tani është rada jote, vazhdo të përsërisësh me këtë atë faleminderit ose si të duash. Shumë mirë, edhe shpa ti ke njësër, është vetëm fillimi, ti mund të vazhdosh të përdorësh këtë vargë gjatë ditës, ti mund të vazhdosh tani të hysh në kontën dhe private me Zotin,
Por fjala është shumë afër teje. Është në gojën tënde dhe në zemrën tënde që ti ta zbatosh në praktik. Sot ju bekoft.